Përshëndetje shikues të dashur të televizionit Dasma, po takohemi kështu sërish në emisionin Kush është nder. Edhe sot kemi një ditëlindje, mirë po emisioni Kush është nder sonde të jetë pak më i veçantë se herave të tjera. Sot ditëlindje në ka zotri Hazir Matoshi, i cili ka mbush 99 vjet. Pra besoj që dhe ju e kuptua që sot është një ditëlindje mjaft e veçantë sepse do festojmë ditëlindjen e zotri Hazir Matoshit, 99 vjetorin e lindjes së tij, pra që janë shumë vite. Si zakonisht ashtu siç e do emisioni Kush është nder, ne kemi ardhur këtu tek shtëpi pia e zotri Hazir Matoshit dhe do e festojmë ditëlindjen e tij së bashku. Askush nuk di asgjë me surprizën që do i bëjmë ne, ashtu siç është tradita e emisionit Kush është nder, ne edhe kësaj radhe jemi për kujdes për ëmbëlsirën, të cilën do e marr tani edhe do shkojmë së bashku t'i urojmë ditëlindjen e 99 zotri Hazir Matoshit. Ne shpresojmë që zotri Hazir Matoshit jetojë edhe shumë vite të tjera. Pra këtu është ëmbëlsira për ditëlindjen e zotri Hazir Matoshit. Shikues të emisionit Kush është nder, unë tani gjendëm këtu pikërisht para derës së shtëpisë zotri Hazir Matoshit. Unë tani do të rrokas në derë dhe të shoh se kush është në shtëpi, kush do të hap derën. Mirë dita. Mirë se u gjata. Përshëndetje zoj. A jemi? Mirë, faleminderit. A është zotri Hazir në shtëpi? Po, këtu, hajde, mirë se vini. Sot e ka ditëlindje, kemi ardhur me jauru. Jem faleminderit shumë. Hajde, unë Shikues të nderuar të emisionit Kush është nder, unë tani gjendëm këtu brenda shtëpisë zotri Hazir Matoshit. Këtu pranë mi është edhe zotri Hazir Matoshi, me të cilin tani do mundohemi të bëjmë një bisedë, edhe pse ka bërë sot 99 vjet, ka pak probleme ndoshta edhe me dëgjimin. Mirë, po shpresoj se do të kemi mundësi të kuptohemi pak edhe ta kuptoj ai që ne kemi ardhur këtu vetëm për ditëlindjen e tij. Zotri Hazir, përshëndetje. Alhamdulillah, po jo mirë, mashin me shqiptuves. Pe Allah e që mirë gjithë ishë. Baca Hazir, sot i ke bu 99 vjetë. A më ndosh më nga tregu pak se si kanë qenë këto 99 vite për ty, prej kohës që ti veç se ke fillu me e mbajt vetën mendë? Po, kështë dy një herë mirë, herë keqe. Kënë me kaluë. Ma shumë kënë me kaluë mirë se keqe. Po ka pasë. Së mirë atë kënë me konë për islame. E ka pas keqës që Jugoslavia në Serbina ka shtyp gjithë më në jesën. Këtë me nua, i zara këtë me pas, se i zikon para këtë me punua. E puna është hak, duhet me punua, e me me gjallë, bashkë mire. E shetë për i shetë për punojnë hëqë. Hazir, apo na tregon pak se çka ka pas në atë ku ma ndryshe se sot? Shpëzime njërë se ka pas shumë ndryshime. Atëse ishë kënë në qyrë, vesh asë matha, kënë në qyrë që shme në majtërat, që shme në bërë një parët në la parezit, me shme në marë gjonë sërbi, e s'kënë me këshyrë slatëzanat s'kur gjo. Slandarë s'kënë me këshyrë. Majnë me shpjanike ka pas një shpjit keqe. Ta është ka të mirë atë që zgjinët s'kënë bakën e prabarë. Atë glasë pullash. Atë në vëqërë për jashtë. Në janë shumë pas të shkrije madhe. E herë atë që ju konë me mirë të qa, që të ashtë. Baca Hazir e përmendë që në atë ku keni hongër ushqim krej tjetër. Qka keni hongër ju në atë ku? Cili ju konë ushqimi që ju e keni pas tradit? Po më dhe shumë të tyën. Ka që në e që gjysh e dy, vëj që vaki. Kretë me më një gjimë i hongë shumë. Preshëm në i kënqë, në i vëqë, vëjësh, gjimë i pa pas të rëpse do shumë. Ka pas gjithë shkritë që se ka hongër me një shikur e pe prej një se ka lonë.
Bacazer, ju sot e keni ditëlindjen edhe i keni bu 99 vjet. Apo më tregon pak në atë kohën e juj. Ndoshta para 50 viteve po e lëm, a keni festu ditëlindjen apo jo, se ndoshta shumë para kohës 50 vjeçare nuk besoj që në atë kohë i kanë festu ditëlindjet. Po po du përgjithësi më tregu, a keni festu ditëlindjen ndonjë herë? Jo, që asë pas, nuk e vim festu ditëlindjen. Këmë e festu në atë se mëla. Me se da ka të gjeshë atë Ramazanit, në atë beratit para Ramazanit, të me biuzit, e biu në verit, gjithë në të natë dhe Resulë Allahit, që të këmë festua ma shumë. Bacazir, për tash këtë kohën moderne, prej se ditëlindjet kam fillu me u festu ma shumë, aja u kam bot do njerë, do një surpriz, apo a u kam festu ditëlindjen, një pat mbesat, apo fmit e juj? Lindjen. Po, kam festuojnë tash, ditëlindjen, për dhe qirat një festuojnë. Për mirë në tuba në përshpia, për brejnë marina, në pritonë ka, Kudiu, për moshit në avrenjet pleska, të gjithë në osën për rejit. A të azir, pa, po të vjen mirë ty që këta një patë po të festojnë ditë lindjen tash? E, qysh, ja, qysh për më vjen mirë, që për më njërën krejtë që të gjedhe njëte, ma hije, 3 metre për bojnë lapë. Gjithë më në jetën, ku pas kef një më gjuë, kërëm ka një më sratërë, si e një ufta, si se një ufta. Bacazir, unë edhe njerë po të regoj që nësot për ardhe me ta uru ditë lindjen edhe këtu ta kemi pru një ambëlcir edhe shpresoj që ka me të pëlqy. Unë e tashti po të ftoj ty me e pre këtë ort edhe me e festu 99 vjetorin e lindjes t'juj. Shumë parën të eris, Allah ju një mos, Allah ju këshillos, Allah ju më shiros, parën të eris këtë ma këtë një pru, Në kujdes për mua, kofsh e shnash. Pehojmë pak bashkë për ditë lindjen e juj sot. Bëllën për ha, bismillahirrahmanirrahim. Bacazir, apo na tregom pak për shkollë atëherë kur keni shku jo? Ska pa shkollë, a na shqiptarë, shkemi pa shkollë. Pas me i tepe, arabisht kër nga kam pësua hoxha, në shtri, një zani që kishë patrit nga të masë qip, u të qëve një letër me qëve të shpia, serbisht, që të dhishë, të hojdi nga të masë qip, shfar nga të masë bre qip, ha nga të masë lahnet zogët bre, e kështë qëve një letër e akumonon me ka shkruë, Rruet me së lazorë kushe të qosin të rrëhe, edhe mund drejt pun. E i këmësua në mështri gërë ma shqip. Bacazir, ju keni qenë edhe në luft, keni luftu shumë, keni marë pjesë disa luftra. Apo më tregon se qysh keni kalu ju në atë ku kur ka pas shumë luftra, qysh ka qenë ajo ku? Kom marë pjesë 3 luftra. Luftra të lirë, Një ditë që se në lume, këmë rishua pa hangër, pa pi. Kër i kara Gjermani, të ka të rëzë njëshin, para u shtrakë që më konë qëtë bletë në sedhën që të i veshën. Kër i kërë edhe në balonat, këtë vjetë të ndzese, marke shi, shtirë. Edhe po, U vrëndzuëm duën balonët të fushkësovën, edhe i rrënë sa ja këtë kashtë,
Luni îl trimis ziua pe om negru și-o chefu ușcăs. Eu am ca un cerc luft, luft în echix. Și mi-a con bine sor. Luft în echix și mi-a fiu să bag și pe-n ruhești. Re, cum cuștăuăt, hici om să ne conrău. Trei heri comunist la mașom din rău, eu mă răs heri mă sunt. Comunist la din rău mașom să nă. E vreau să zic vă thoni comandant Zagreb, mă să ne conu ușlare. Tiiți, să să hărinii în rouă eu, ați nehere, să-ți. Ceața și mi-i în ziul, slaba, ceața și mi-i doar neacșam. E pe ei ca să unii stran, nu vreau, nu pleacuă. Ziul și o bonii unii pe mers, să nu cu mers. Dânăr vers, sen îl pare cu șerit bob să vreau cu fi sfiers, capis sfiers. Să se mergem. Eu am cam lipsua me bugar, cu cam lipsua pe tas mergem, să se mergem. Dui eu am vreau, dui cu șerit bob. Ve, Lufle gidanit, lufle kish la karani kushari, lufle gidanit la karani kushari apet, lufle kjo bo pavrani yuni në kumbit. Si hovel kët lufle në dhe shabijit, më të si bod, në karani, i gjithë kjo kushari më kohën me të një sade. Ba të azira po nga të regon pak, ty në herë në oda, kur keni najt ju burat, që shë keni kalu, se ta është oda mo nuk ka, po të regona pak atëherë që shënë konë odat. Ne, valla, hasë për që reshëm kur që ishi, një qërgës që që të të kom, të të vruni, edhe për kashtas, në ishëm, maherëshëm, ju ishëm për gjonas. Që në jasë këtë në fikiru që shë, në nërë është fisë madhës mirë, hasë më për që shë më Vesh që mi përshëm me pas në pasoni, me në ardhën Mustafit, me thonë hajët bërë në pas për me shtri një mikë. Qëtë për këtë rëkutës që mi përshëm, asë që mi përshëm për shkollë, asë për këtë që të bërë në madhën që ka vërë, që mi hongë që atë në këtë me nëzë, që dhe e këtë selbija, duke me punu a nga rirë me dhonë, ka të rritë për e zë dhoshëm. Një për tuk, një për kullos gjome, një për komunë përvezi sa ishë në Serbisht. Komuna më ndërke, përvezi më ndërke për tuk, për gjome të rina o pakushit, për tri vjetë, kretë ka të unë me kërshitë që ka orë u të rinë, që këtë me la, që këtë la. Me hëqës patër që ka me bo, në hëqë ajo dhonë në dhe. Ba të azirë, ju i keni bu 99 vjetë edhe këgjo vjetë. Apo më tregon të ashtë, ka rome me përjetu shumë sene dhe kurat ka ndru shpesher. Apo më tregon, a ma mirë ka qenë atë ku, a ma mirë është tash kjo kuha që na jetojmë sëtë? Jo, be. Sa shumë ma mirë më rënu. Se, sa të heri një ka përnu për 10 vetë. Ta shirë që di punë, Punot, puna përvesi, me s'punot, puna përvesi. Njo konë zë të shvije, atëheri, ta shion krejtë, që në thua pëse. Sa e mërë parën përvesi, e të me sunu, ajo bajat, ajo nuk sunuat dhe ashtu. E atëheri një zëra me shkuargat në kush, gjali janë, vlau janë njëpi, Në akshom një ka qua të pare dhe të shpijës, që e bërë që ka të duhe. E të kohën me deshë atë dhe, se ka pas gajla, se ka shpyrë,
që shtu ka në shime ka shumë, dalime ka të lashtë të batëje. Punën që kemi punua të sejtë që të punu kush, kemi rëmi, kemi qedë, me roja, me bo bukën me hangën, që se sanë kemi këshyrë. Asë kemi këshyrë për veshë, asë për mosë, asë për japrinë me marruës mira, e marruën me një lojnë e një shpi, dyshtë o banalë që një pëdrëmë poshë. Dhe ka i qirë konë ma mirë se na, është Allah, Allah, a ka e tëkë për atë kapri që e maraj. A ka tëkë, që shumë në shtuë të duku një tëkë ma shumë pak. I da tëkë me pasë. Batë Jazir, falemderit shumë që na pranu të shpinë e juj, dhe është atë mundum pak, mirë po neve na vjen shumë mirë që patë mundësi që ditëlindin e jujt 99 me e festu së bashku. Urim edhe njëherë edhe i shala ki jetë gjatë që shkeni pas deri tash. Unë e kom krye e sapin zemë, bëdë kom vërnuë, i shala në një mësërit, harmoni, në një mirë. E dhe një njënit kretë një që të shajtë, se një ben që ka razri, Allah i që beri qërë që kur bjeshi, në të katona, në të kitreta që kanë razri në mje bejrësi, duhet me pas razri në mje bejrësi, me shku mirë në mje bejrësi, si me vla, si me kojqi. Tri haqë e kojqi që a kërë në bërqë. Një që e kërëmi vla, një që e kërëmi në pe, një që e kërëmi kojshi, gjikujna, gjikujna dy, një që e kërëmi vla se kërë, e kërë në pe, edhe kërë kojshi, një që se kërë vla se kërë kojshi, se kërë në pe, një haqë a kërë e kërë të peje. Edhe të kësë në pejë nuk po me ngus. Asë me ngus shpinë, asë me zonë në ullën, asë me shkri në lërgjën. Rënë është shumë ma mirë, me vlasnin, me motra, me kojshi, me prindë, me kreqë, me shëshni, shumë falet dherës, shumë i këzhushën një pejush, që i karonë me në një orë.